seancën gjysore, të çështjes me pajë përbuese prokurorit të Gjykatës së Shkallës së Parë, i Ilirit të Durrësit të Durrës, me personë në anketim, shtetasi, Ilir, Koçiljan. Në objekt të kërkesës, vlerësimi i lëshimit të arrestit dhe caktimi i arsimit sa ka shkollë. Gjendja civile. Gjendja gjysore i dënuar më parë se jo? Po, për i dënuar si gjosë. Për çfarë do të kemi dënuar? Ndjekje. Për ndjekje. Ke bërë dënim me burg apo dënim alternativ? Me burg, kam bërë 4.000 burg. Dhe kur keni kërkuar dënimin? Kur keni kërkuar dënimin? Dënimin dhe të vjetë. Po? Gjendja me burg, më kërki, mua telefon të shqipi këtë i shtjeti, po nuk kam nevojë për advokat se taj të nështë. Pjerë, Pjerë Vizha, mbrojtja në që pas të procedimit, për njëse në fazën e timeve, dhe mbrojtë të Gjykata dhe caktu një avokat kërësisht. Êshtë një fëtuar avokat i Mik Prenqe, i cili është prezent, e Mik, një të qënë të lukë, në nësë. Mik Prenqe, Mik Prenqe, Mik Prenqe, Mik Prenqe, Mik Prenqe, Mik Prenqe, Pjesën e dëgjimit të seancës është vlerësimi gjykatës ose jo për këtë çështje? Deri në këtë moment për aktin kanë ndërtuar edhe ato, nuk kanë ndërtuar. Nuk kanë ndërtuar. Ja, atëherë, ne kemi që besoj se pamjet janë